të mirat që sjell banania në trupin e njeriu. Banania është një prej frutave më të shëndetshme, ndërsa Brazili zë vendin e parë në botë për nga konsumi i bananeve. Banania njihet si frut që sjell përfitime të shumta për njerëzit pasi ndihmon në shërimin e shumë sëmundjeve. Banania konsiderohet si një nga frutat më të shëndetshëm, kjo për shkak se në përbërjen e saj hasen, proteina, fibra, vitamina A, B6 dhe sa, kalium, mangan, magnez, folate, riboflavin, niacin dhe hekur. Ndër tjera, banania përmban edhe ëmbëlsues natyral si sukroza dhe fruktoza, këto ëmbëlsi e dallojnë më së miri konsumuesit e saj. Banania kudo në botë është një nga frutat më të konsumuara, madje më shumë se mollët dhe portokallët, ndërsa në Kosovë ende nuk njihet si fruti në trend apo in. Të mirat e bananës. Jo vetëm molla sjell përfitime tek organizmi i njeriu, ndër këto fruta hyn edhe banania së bashku me lëvoshkën e saj. Konsumimi i një bananeje në ditë ndihmon në lehtësimin e simptomave të djegjes së stomakut, ndihmon në mbrojtjen nga infarkti dhe goditjet në tru. Madje, pas një studimi, banania ka rezultuar të jetë fruti më i mirë për uljen e rrezikut për kancerin e qelizave renale, për mbrojtjen nga sëmundjet kronike, diabeti dhe sëmundjet kardiovaskulare. Bananet janë aleatet i fuqishëm për personat që vuajnë nga anemia, pra ndihmon në furnizimin e trupit me gjak. Ky frut tropikal për ju që ushtroni në palestër apo ju që zgjoheni në mëngjes pa energji, njihet ndryshe edhe si burim energjie, kjo për shkak se përmban vitamina dhe minerale. Madje, ndihmon edhe në parandalimin e ngërçeve muskulare, në këtë mënyrë që njeriu të ushtrojë për një orë në palestër pa asnjë problem. Krahas gjithë sëmundjeve që lufton banania dhe nevojave tjera, më e rëndësishme është gjendja psikologjike e njeriu, në këtë kohë kur njerëzit ndikohen nga shumë gjëra, qoftë ato fizike apo vizuale. Kjo na sjell tek fakti se bananet shtojnë humorin, për shkak se përmbajnë serotonin. Për të qenë më të qartë, serotonina është hormon i lumturisë që i bën njerëzit të ndihen të qetë, të lumtur dhe me humor të mirë. Ky frut magjik, ndryshe nga gjithë të mirat e lartë përmendura, qetëson edhe sistemin nervor, ndihmon në largimin e depresionit, menaxhimin e stresit, ul temperaturën e trupit dhe i bën njerëzit të ndihen më në qetë. Prandaj, nëse ndiheni pa energji ose humor, konsumoni një banane në ditë. Lëvorja e bananës. Por, nuk e keni menduar ndonjëherë se lëvoshka e bananes mund të jetë dobiprurëse? Nëse deri sot i keni vendosur ato në shportën e mbeturinave, nga sot do t'i shfrytëzoni, por jo për t'i ngrënë. Lëvorja e bananes është plot materiale ushqyese, përmban vitaminat B6 dhe B12, magnez, hekur gjithashtu fibra dhe proteina. Mjashtu, për ju që jeni të pasionuar për gatim, për të shëndruar mishin e bardhë në ushqim të shishëm, në titan vendosni lëvorjen e bananes dhe mishi do të jetë shumë më i butë dhe i shishëm. Shtojmë gjithashtu se lëvorja e bananes ndihmon edhe në kujdesin e fizikut, veçanërisht të fytyrës. Ajo është frut me enzime dhe eliminon aknet, shëron hemoroidet si dhe zbardh dhëmbët. Për pos kujdesit fizik të njerëzve, lëvorja e bananes mund të përdoret edhe në shtëpi për të pastruar fletët e luleve. Kjo për shkak se i bën ato të duken më të pastërta, i ushqen dhe u jap shkëlqim mahnitës. Përfitimet e lëvorës së bananes sipas ekspertëve. Për lëvorën e bananes, ekspertët ndër vite kanë renditur këto përfitime. Zbut djegjen dhe vepron si një analgjetik, lëvorja e bananes është përdorur tradicionalisht si ndim në shërimin e plagëve, kryesisht ato të djegjes. Zbut psoriazën, kjo nënkuptohet atëherë kur lëkura pëson skuqje dhe humbet ndonjë pjesë e sipërfaqes së lëkurës. Bananet nuk mund të veprojnë si te kalues, por lëvorja ka efekte pozitive për të lehtësuar këto simptoma. Heq lythat, faza e adoleshencës i karakterizon shumicën e njerëzve me paraqitje të lythave në pjesë të ndryshme trupore, prandaj lëvorën e bananes vendosini në atë vend dhe përforcojeni me një fash, nëse dëshironi që lythat të largohet. Redukton plakjen e fytyrës apo shfaqjen e rrudhave. Shumica prej njerëzve në ditët e sotme kanë këtë problem dhe përdorin produkte të ndryshme kozmetike për të anashkaluar plakjen. Por nga ky moment do të filloni të përdorni lëvorën e bananes për shkak se përmban antioksidant dhe në këtë mënyrë ajo minimizon dëmet në fytyrë, ka efekt qetësues dhe mbi të gjitha efektin hidratues dhe ndihmon në humbje të peshës, duke qenë se lëvorja e bananes përmban vitamin B, që ndihmon në rritje të metabolizmit, atëherë është e dobishme për humbje të peshës për shkak se bën që njerëzit të ndihen të ngopur gjatë gjithë kohës. Nga gjitha veçoritë e lartë cekura, banania mund të konsiderohet si fruti tropikal i përhapur kudo në botë dhe ndër më të konsumuarit.